Një sasi lënde eksplozive ka shpërthyer mbrëm pak para mesnatë në oborrin e banesës së shtetasit Ramazan Muça në fshatin Larush të Krujës. Ramazan Muça është njëkohësisht edhe gjyshi nga ëma e shtetasës Gjisi Ela Maloku, e cila javët e fundit ka qenë në qendër të vëmendjes së mediave për shkak të një denoncimi publik të kryer nga ish nënkomisari Emiliano Nuhu. Ky i fundit, ish efektivi komisariatit të policisë së shtetit në Fushkruj, denoncoi publikisht kërcënimet e marra nga deputetët Rahman Raja dhe Tauland Balla, lidhur me hetimet që ai kishte nisur për një çështje në të cilën dyshohi se Recep Raja, i biri deputetit Rahman Raja, kishte ushtruar dhunë ndaj shtetasës Gjisi Ela Maloku. Zyrtarisht, Gjisi Ela Maloku banon në fshatin Zez, por prej disa kohësh ajo është vendosur në fshatin Larushk, në shtëpinë e gjyshit. Aktualisht, Prokuroria e Krujës ka nisur hetimin e çështjes ndaj Recep Rajës, duke akuzuar këtë të fundit për veprën penale të përndjekjes. Ndërkohë, mbrëm, rreth orës 23:30 minuta, sipas njoftimit zyrtar të policisë së shtetit, një sasi lënde eksplozive, që dyshohet të ketë qenë rreth 100 gram tritol, ka shpërthyer në oborrin e përbashkët të banesave të shtetasve Ramazan Muça dhe Besim Muça. Për shkak të orës së vonë, në oborr nuk ka patur njerëj dhe shpërthimi nuk ka shkaktuar lëndime në njerëz, ndërkohë që edhe dëmet materiale kanë qenë fare minimale. Pas shpërthimit në vendngjarje kanë mbërritur efektivat e policisë së shtetit, të cilat kanë nisur hetimin për zbardhjen e këtij rasti. Sipas burimeve, mësohet se deri tani, si pjesë e hetimeve, 9 persona janë shoqëruar për të marrë në pyetje. Deri tani burimet policore nuk kanë dhënë detaje nëse shpërthimi i tritolit ka lidhje ose jo me çështjen ku është përfshirë Gjisi Ela Maloku dhe i biri i deputetit Rahman Raja.